Në Muzeun Historik Kombëtar u bën bashkë studiues të letrave shqipe dhe dashamirës në përkujtim të shkrimtarit të madh shqiptar Petro Marko. Në nder të veprës së tij, personalitetet pjesëmarrëse lartësuan gjithçka që ai shkruante e bënte në emër të letërsisë. Veprat e tij reflektojnë triumfin e dashurisë të nata dhe të humanizmit njerëzor. Ai arrin të mbetet i pamposhtur nga mizoritë e botës. Romani Qyteti i Fundit rezulton të jetë një roman me originalizëm përjashtimor, tërheqës dhe befasues, siç e konsideron studiuesi Bashkim Kuçuku. Tematika nuk e bën një roman transish. Tematika është vetëm një element i dorës së dytë, tretë. Petro Marko veçohet me tekstin që e krijon. Personazhet e tij janë të mirë të këqij, që nuk ndodh te romanet e tjera që ne nganjëherë me daulli i rrisim ose i zbuglojmë. Letërsia nuk miret me ato rregullat, them. Në Mikdokle, politikan edhe dramaturg, në fjalën e tij u shpreh se romanet e Markos hyn në elitën e personaliteteve më të shquara të kulturës shqiptare që sollin risi të vërteta në traditën e letrave shqiptare. Në këtë kontekst debati e kam parë jetën e jashtëzakonshme dhe veprën po aq të veçantë të shkrimtarit ton të madh Petro Marko. Janë të rrallë ata shkrimtarë që kanë mundur të ruajnë aq me konsekuencë dhe fanatizëm dinjitetin e krijuesit dhe të njeriut. E tillë ishte gjithë jeta e Petro Markos, jeta e pandar nga vepra dhe vepra e pandar nga jeta. Petro Marko ishte shkrimtar shumë i popularizuar dhe shumë i lexuar jo vetëm në Shqipëri, por kudo në trojet shqiptare.